Në ditën ndërkombëtare të të zhdukurve, Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar se çështja e të pagjeturve është turpi I bashkësisë ndërkombëtare. Në një postim në rrjetin social Facebook, Thaçi shton se është për të ardhur keq që Serbia po e politizon edhe zbardhjen e fatit të tyre. Bashkësia ndërkombëtare duhet të shfrytëzojë të gjitha mjetet që ka në dispozicion për të bërë presion Serbisë dhe për të zbardhur fatin e 1647 qytetarëve të pagjetur dhe çdo krim të kryer në Kosovë, shkruan kreu I shtetit. Ndër të tjera, presidenti tha që shprehet se Kosova nuk do të ndalet asnjëherë së kërkuari drejtësi për çdo viktimë, për çdo të zhdukur dhe për çdo familje.